Unë fakt mendova se do kaloja nga ai lokali atje. E thash do pino një gjatje, do hano një gjatje, s'kisha nevojë për të marrë shumë gjëra me vete, po si do qoftë një bukë e mora. Edhe kur i rash nga ana tjetër e digës, pash që s'kisha ku gjëja, as bukë, as ujë, edhe ujë mbaroi edhe çik më ka ngelur këtu në fund. Edhe bukë, meqense kam vetëm bukë fiks, tani vaj ka marrë me vete se ku vete njeriu pa vaj normale, i hedhim dy pika. Këtu vaj, kujdes, kujdes. Ash do pikoj kjo shumë. Si si ja bërë. Self service. Opa. Natural, totalisht bio ky vaj, jo dosi dosi ca ca. Edhe aq mjafton, nuk do më shumë. Edhe kam marrë ca krip me vete, më pikoj. Më pikoj te këma. Kam marrë ca krip me vete që i kam hedhë rigon brenda, është krip dhe rigon bashk. Një rrug 5 pun, punë e madhe. Po po t'ja hedhna kjo e vogla, më duket se si del rigoni. Shikon, edhe rigon, edhe krip. Edhe sidomos kur je i lodhur, kjo është një nga gjërat më të mira, ta bësh si sanduiç kështu se. Dale. Opa. Kur je i lodhur, kjo është një nga gjërat më të mira që mund të hash. Përgjithsej kur hash më mirë po. Bukë vaji me krip.